sist var på jag inte kan prova med en timme. Kanske en kort kan finnas där. Det. För jag sa det på en universitet. Att det sedan fjärdes digniteten är pastor, humanismen är pastor. Att det spirtin är Kje dhe të keqin kur të shofi, që i bën keq, të mos e fyt, mos e shaj. Dhe të keqin, gjëma, me njerëzit e mija. Ka shumë rëndësi humanizmin në zemrën tate, në shpirtin tate. Që kur u diqinana dhe unë duke besoj që u diqinana ime, por që me njëherë mu më qëri mani. Dhe unë kërkova dhe gjethe, dy njerës që me dukuun. Unë dhja shumë pak nga vogë dhja, pa pasaj unë bëllën e nuk mësumë gjoma. Dhe ato dy gra fisnike, nënë Sofia dhe nënë Aisha, Zotë ishë për brehtë në gjenet, ato dy e më kanë bëjë njëri. Nga kafsh, me fëtyrë njëri ju, njëri. Njëri. Unë që shatere, i nërej vitet e mija që jam aqë vjeqë, sa kam hynë, në istamë. U se di, dhe më honë, nuk jam ledhë asë njëherë, nuk jam ledhë asë njëherë, me asë një sentë që jam ledhë. Asë me punët e shpisë, asë me regullat e familës që kësha punë, se kësha vajzë, unë dhe të ishë të tepër e kujdeshme për ta. Po ja, istamë më bërë njëri. E kësha shpirtin gjithman të lumëtur. Dhe ajo që ishte një gjo shumë e vështirë ose mërzitshme, unë me ka dojshme me shumë kjetësi. E pranojshme që o të saktime dhe marrojnë ma veti. O të saktime nga Zotë, do të pranoj. Edhe ajo nuk më dente që të lodheshe. Duke pranuate. Kjo është saktime nga Zotë. Pastaj kam pas një shembo të mirë parasyvet një dy nona fisnike. Nusën e gjajstim dhe nusën edhe halën time. Të dyve ju vdikin nga një fmi që kishin ato, një djallë kishin. Ato kur nuk mërzitën njëri, asë me latë, asë me fjallë. Po je kafsh për zbesove. Po të vejsh rekëm pa unë aty në YouTube. Që shko qenje e kap një në vogër ke plenat që e kanë hodhen shka në eqa. Ka humanizm qenje. Unë habritëm. Si e qona i atë, e gjithë të ke plenat minë që e kështë në hodhë. Edhe e qona të e. Me qenje kishtë humanizm. Më robë mësketë besim në Zotin. Pu. E të mërshme. Si ka mundësi. Si nuk me ndonë. Më ndësit. A dhe një jetë pasë? Pare. Po sa dhe vërka, dhe rrinë, ke qefti shofish. Elhamdurillah, sa të besin Zotin. E kanë pranu të saktimin e Zotin. Elhamdurillah, Zotin më më dhe vetë. Më ka bo që jam 15 vjeqë. Besimin e Zotë është pasunia më madhe në botë që ka njëri ju. Nuk janë asë të beton, të më falisht të mu gjithë Shqipin, gjithë bangat, për Allah në duhe një qëntes. Jo sot, për dhe para shumë vitesh. Kër shikoja shokit që bjeshin diqka, të vrim prap, po jo me, javash, jethesh, ma asë të mikëshu. Se cili e zjedh vetë atë gjitha. I respektoj dhe pikë. Kaqë. Ata e kam shpirtin tim, zemrën time, jetën time. E farën dhe Zotin. Pache, mirësi, begati, armoni, dashuri,
respekt gjithë të mirat i ka islami. Gjithë të mirat i ka islami. Njerëzit më fisnik. Klasa i që është të më musliman. Besoj Zotën rrath parë dhe profetin tim, Muhammedin a.s. Një, tjetë i ndeshëm në të gjithë afektamjet. Tjetë punëtor, të fitoj halalin, një haramin. Tjetë i respektushëm me të gjithë, të tash dhe me të keqin. Se sa ka bon Zotit gjithësoj? Dikush e ka notën 10, inteligencën 10. Dikush e ka 8, dikush e ka 9, dikush e 7, dikush 3, dikush 2, dikush 1. Kështë kemë se tash me të që ka 1 inteligencën. Po, si lësha su, si njeri. A që ka? Se kur të gjithë të qunët e rjegosët e të futën, në të feqë u pëllqenë aty ne, nuk e imponoj. Do ishte gjoja me mirë pra ta. O, mjaftë ishte besimtar. Gjoja me mirë, ajo është. Në qofë se je besimtar, nuk bënë vetë për të shëntuta. Asë nuk vjedhë, asë nuk gënje, asë nuk bënë dhe në kësion të lejushme. Jo, besimtari. A i vetëm vepër dhe mira bon. Tërhiqit nga çdo gjë. E keqe dhe vepër në vetëm vepër të mira.